Prokuroria tashmë ka fakte bindëse për vrasjen e Arben Gjecit, krimi ndodhur disa ditë më parë në fshatin Bastari Mesëm në Tiranë. Sipas organit akuzues, autori i vrasjes është Esat Cani. Ai nuk e ka toleruar lidhjen e viktimës me motorin e tij, duke e masakruar me një lev hekuri. E godita, jo për ta vrarë, por që të vuante ca kohë dhe të mos shkatërronte më tej martesën e motrës. E ruaj ta gjithë ditën Arbenin. E pash furgonin e tij kur parkoi në lokal dhe piu kafe me kunatin tim, burrin e Elidës. Pastaj të dy u larguan. Kunati iku në një lokal tjetër, ndërsa Arbeni u drejtua drejt shtëpisë motrës. Ndërkohë 20-vjeçaria ka treguar përballë oficerëve të policisë gjyqësore se ka pasur marrëdhënie jashtëmartësore me 34-vjeçarin Arben Gjeci. Ditën e ngjarjes së reja tregoi se ishte bashkëshorti që i tregoi për vrasjen e Gjecit dhe më pas ka fshehur njollat e gjakut. Pas dëshmive të Elida Canit, vëllait të saj dhe Dëfrim Kurtit, bashkëshortit të 20-vjeçares, gjykata vendosi për masat e arrestit. Në burg do të qëndrojë Esat Cani, i dyshuar si autori i këtij krimi, ndërsa çifti të rinjve do të qëndrojnë në arrest shtëpie.